Kampet e ngritura në Shëngjin dhe Gjadër janë bërë shkak që aktivistë të shoqërisë civile në Itali, por edhe në Shqipëri të ngrihen në protesta të përbashkëta kundër asaj që e cilësojnë shkeljet të drejtave të njeriut, të emigrantëve që ndalohen në brigjet italiane. Tirana ishte ndalesa e tyre, fillimisht para godinës së kryeministrisë e më pas para ambasadës italiane. Protestuesit e cilësuan ilegale marrëveshjen mes dy vendeve për ngritjen e kampeve, marrëveshje që po e bllokojnë gjykatat italiane. Një ditë më parë protestuesit ishin edhe në Shëngjin. Me pankarta të Rama Meloni partner në krime, ata dënuan bashkëpunimin mes qeverive të dy vendeve, duke theksuar se kjo qasje është në kundërshtim me parimet dhe të drejtat e njeriut dhe dinjitetin e emigrantëve. Aktualisht qendrat pritse në Shëngjin dhe Gjadër janë bosh. Dy lundrimet e anijes Libra me 16 dhe 8 emigrant rezultuan të pasuksesshme, pasi gjykatat atje kërkuan rikthimin në Itali të emigrantëve të kapur në detë.